Çike hup, hup. E kuqe hup, hup. Edhe kuqe hup. Çe, çe bia hupin. Hupin po. Çike zeza fiton. Çeshave, çike zeza çe. Çe çe, çike zeza fiton. Po. Çike hup. Hup ajo. Edhe çike hup. Hup. Ku e zeza? Ka, ka 100. Çe ti ka 100. Çe unë 200. 200. Obo. Çe shtoj kem. Unë 200, ti 100. Obo. Lesh aty. Çe ku iki? Obo. A thash? Merri. Thashtu. Merri, merri, ja u pam shkojnë, merri. Sa me bota? Mëskojtesh, mëskojtesh. Ti vet ke lujt. Hajde, ti vet ke lujt. Hajde. Qëre, që ke hup? Që ke hup? E ku që hup? Hup. Edhe që ke ku që hup? Po. Me po me gjithë që zezën fitan. Po. Që ke zeza? Ubo. Për qeve, që? Qëre që ke? Ubo. Që të hup? Hup. Që kua? Edhe që ke hup? Ej, mos falti! Kua? Që ty, që ty? Që ty? Që ty ka një qënë? Ka një qënë? Qëre 200? Ka një Çekia. O fetaj. Çe fetaj. Merri ja pa shkoj. Po po tani anu minut po. Po. Hajde. Hajde. Po hajde. Hajde. E merr zezën fiton çte dyet kuqet hu. Jo zezën e marrone. Po e merr ti ne çet. Shumë mirë. Zezën e marrone. Ne çet çet merr. Çure. E marr bro. Çte dy hupin veç çike zeza fiton çe. Po po po. Çike hup, edhe çike hup. Veç çike fiton. Çaj e ja çaj kam. Po çaj kam fitu. Inshallah Gjoni merr parë, do të kam çef. Mi mor pas. Çte dy kuqet hupin çike zeza fiton peshë vet. Po. Po. Çe çike. Çike hup. Po hup çajo. Edhe çike hup. Edhe çike hup. Kua? Çike. Çeti. Çike ka sa bodat. Çe të çinë. Unë e çin. Çe të ka hon vet? A ka çin unë të nisin. Po po. Ti lojë çe. E rrani shumë blok. Rrani. E ki burra, ti vlloj jam. Po. A vllo, ki është ekspert për kumbull. A luaj me unë. Ky e ka bankrotu te le bingon. Po, kët fin parë. Po vesh atë unë pa hirë funa. Ta ka të sa do ja. Jas po ti. Jas po ti. Jo, po ti. Çe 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 po ti. E që ke hup? E që hup? Që e peshe vetë, qëre? Po. Po se kua? Me ketë paret. Me ketë, që? Që ka lajka ka bërë? Që 400? 400 nërë, që 400? Që 400? Ta ka rak? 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 Ta kanë rrue. Pore të pullave që i kështë i hupe leta. Hajde, kush për të tjetër? Kush e intereson tjetër? Hajde bjërë. Hajde, hajde, hajde. Par një gjimi, në kumë kafit e këtë parët. Par një se që lua. E mërë të kuqën hupe, mërë të kuqën hupe, me bo më më që të zezën fitan. Pa. Qe? A të fim. Po ka të të mund dretë, so i shite kijet. Kijet i kumë shite mirë, s'ka të sa, po mirë i kumë shite, hajtë ti më të mërzit. Kështë një vend, go, po? Pa, një vend, ke. Qëre, me bo më të donë dikosh falë. Të ma shtën, ti duesh me këqyrë porët, në hava duesh me këqyrë. E? Hajtë ti më stani se këm këqyrë, okej. Okay. Vesh, ama pra vesh, vesh ti këqyrë, pak, pak ti këqyrë. Ja, a. Kur nuk ti lohes. Se? Nis ti lohes. Se? Porët e puleve, kuj ki? Aj harcitën ku mërë, e mi mi harcitën dhe porët e kive, a? Kur s'ti lohen? Ja, vesh, këtë se po të pëmë. Ja? Pa, pa razurit. Pa ka krytë e gjithësime, se këm dosht. Që këmë do se shpirtin tam, nuk luj mo, as të lebingo këmëtore, as kosovore, as nuk këmë luj në gërresht të fita, edhe Allah hini me tre qibrita kur hejt për 700 jetë, edhe... Një me? E? A ma je fjallë si sun kur? Qka? Kur hejt? E, mi je bro, atër e dhone për të kalëzëj, qka këmë me bon me paret kijeve let? Me paret kijeve? Pa dhe? Du mu marrë dullet, se po thojnë halki jenë me dve jona, i kanë bon ka 40-50 vjetë, e po rinë si stara hunca. A mërë dhe? E, që ashtu leco, mas me menur. A di shka, jaron jem. Me re ti sa kizën shkur të dru, e të pina qaj të lullotu. Një dy gjugima dhe, t'ja pona për hajt. Hajt, jaron jem. Po. Hajt, po. A me një herë me oja, zonë, ha? Po, hajt ti. Po, hajt. Po, jo, po. Allo, shkoj. Eu! Lasă! Zet! Oh! Ai scurtă-o, vei! Goti! Ceartă, scurtă-i doar, scurtă-i, merite! Meritum, ce-aș pare că cochie, vezi mie, ți-te și gumen, et lulotum și ai! Ia bună, par hai, leto! Hai! Povești, o mele, zbă, dat, ia, ci tu! Ti bënot lez bre.
Cu 10 janë minut pikë verës me lesë, bre. 10 që tu ku thash. Hajde, se po shkojmë ju qitë zionve. Jo, unën van, van, jo. Jo, po shkoj për e zinë nëtë, bila dhe këshyri, tele bingo staf. Jo, mëre. Ja, jo. Po shkoj nëtë, tele bingo në të këshyri. O, bu. Mëre, shkoj të, mëre, se mëre, dinole. Ah, se mëre, dinole. Mëre, shkoj të, mëre, se mëre, dinole. Pore të kje vi kur ti ati u kallan, bre. Jo, jo. Pa qëre, bre, qëre, pa e ke leza t'jajnë. Jo, jo, unë e para se me lez, e këm qinë arë, ku i ke lunë poret, që ku i ke lunë poret, që i ke lunë duq, jo, poret, unë e mojë. A me lez poret? Jo. A me lez e ti apet lunë kumur, let, a mi jërë. Jo, jo, a këm bobi, a këm bobi unë e njerë, nuk lujmo, asë telebingo, asë gërvesh e fito, as me tre qibrita, jo me tre, 30 qibrita me gjithë nuk dujmo. A mi vrepore, let, se apet janë nisi me gërvishti me kitë gishtin e vugën, let, ha? Nuk gërvishti, po është a zotin të këm thonë kretë dënja në malon, po më zëbo bëdollë. Po e une tanë jetën këm punu me qëta 10 gishta, këm gërvishti, këm gërvishti, s'kom fitu kështë eq, e pe fitu dikush me një kishtë të hamomit, po e valohi, ja! Let, e telebingo a lunë, ma? Qëfar, mare, nuk luj kur telebingo? Bësh prej që ju bërë rëtë këja, nuna e këmorit, para dite, mas dite, telebingo, po e vëllohe, më me dhonë kreqë ato qikat e telebingos kosovore, më me dhonë edhe ato qikat e ndërkomtare. Mu, kur thëmë shumë shumë mu. Ej, mërë zëtë, ej, halal të këtë vloje, ku hadhe të qafi bre, ej, bravo të qëtë, hadhele, ta të pina qaj, e të pina qaj, ej, bravo të qëtë, vëllohe, këmë dizi kime hargë. Hajde, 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 haj